sekretari i përgjithshëm i PD Flamur Noka kishte të njëjtin qëndrim për humbjet e zgjedhjeve si Sali Berisha. Sipas tij, votat janë vjedhur dhe se zgjedhjet e 11 majit ishin një masakër. Para nisjes së mbledhjes me drejtuesit e qarqeve, Noka tregoi një rast ku sipas tij janë dhënë 10.000 euro për një fis që mos dalë të votojë. Sipas tij, vjedhjet e qeverisë dhe krimi janë rritur, ndërsa votat i shtohen. Masakra ka vetëm një emër, masakër, para, banda, krimi organizuar dhe drogë. E gjitha administrata në shërbim të votuesve. Si shpjegohet që një qeveri se keq më keq shkon edhe më lart me vota. Si e shpjegoni që u rritet vjedhja pafund, rritet krimi dhe këta shtojnë votat. Kanë blerë 10 mijëra karta për të ndenjur qytetarët në shtëpi, më thoshte një miku im, kryetari një dege në Selenic. Po e pyesja për një fshat që unë e di që janë të djathtë. I thash si shpjegohet. I thira gjithë ditën në telefon, nuk më erdhën. Kur të nesërmën takova njërin nga anëtarët e fisit. Më tha, më erdhën dhe më dhanë 10.000 euro. Më thanë mos dil në votim, 10.000 euro për fisin, tha Noka. Sekretari i Partisë Demokratike Flamur Noka është faqur i qeshur, por dukshëm edhe i acaruar me mediat, të cilat ja ka bërë bashkëfajtore për humbjen e opozitës në zgjedhjet parlamentare të 11 maj.